من منهل القرآن لمجلس رباني نسل النفوس هواها بروائع الإيمان، نسقي النفوس هواها بروائع الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. جثة فلندري متتاكوين الله تمادروار ايشتي بتمي ايديني دي ميريتور برتشيني لأدروار دي أدروار برشندتيا دي بكيمت يام برتدرغوار دي تزيدر نتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا شوكتتي دي جثة تاتسلت من مرسي دي سنشاريتت باسوين روغن تي دي نديت نفوندت كساي بوتا. فلندرويم اللهن që na e mundësoj edhe son të takohemi në terminin ton të regullt të ditës mërkur, natës të ejte, edhe pse e kemi pas një shkëputje që nuk ka qene shkurt për shkak të muajt Ramazanit, edhe po fillojmë, respektivisht po vazhdojmë aty ku kemi mbet. Nëse nuk na tradhëton memoria, kemi fol herën e fundit që jemi taku në këtë termin, dhe më thonë jemi të folë për surën El Hujurat, s'kemi arrit akoma me kry, realisht asë një fjallet të Allahot fuqiplot nuk ka mundësi dikush me pretendu me i dalë në fund, po me gjithë atë ne po përpichemi që ato që Allahot e ka mundësu me e marvesh edhe me e kuptu, me enda së bashku në mënyrë që të gjithë së bashku të avancohemi, të ngritemi, të ecim për para, duke i kuptu ma mirë fjalet e Allahut fuqiplot, e kjo prap e ka një qëllim, ajo është që ato t'i fusim në praktik në mënyrë ma cilësore. Në surën El Hujurat, flet Allahu Azze ve Gjell për gjana të ndryshme, është një tansi e udhëzimeve të etikës, flet për disa gjana cilat ndoshta dikujt mundur me i duk shumë formale, por realisht ato lidhen shumë me gjendjen e zemrës, lidhen me devotshmërinë, lidhen me relacionet, me raportet tona me Allahun fuqiplot. Innal ladhina yughdhuna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa. Në njënin prej ajeteve Allahu thot, ata të cilët në prezencën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam e ulin zonin, ose i ulin zonat e tyne. Një shprehje, një udhëzim për një diçka aq konkrete që ndonjëri prej neve kish me thonë, po mirë, e dim që është etike, e dim që është e sjellshme që njeriu mos me ngrit zonin shumë në prezencën e posaçërisht në prezencën e dikujt që ka autoritet pak më shumë, ose është më i vjetër, ose është më i ditur, ose është prind, ose kështu me radhë. Po nuk është ndonjë gjë e madhe edhe nëse e ngritim zonin më tepër se kjo, ndërsa realiteti e ka dëshmu se derisa Allahu i madhruar e trajton këtë temë në Kur'an, atëherë nuk është edhe e parëndësishme. Në anën tjetër, mënyra se qysh i kanë përjetu këto ajete shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kemi shembullin e sahabijut të quajtun Thabit ibn Qais ibn Shammas, i cili kur ka zbrit ajeti la të rfeu asuate kum fau ka sautin nëbi, mos ngrit një zonin, bi zonin e të dërguarit, o la të gjheru lehu bil kauli, ke gjheri badhikum li badhin, në të hbeta amalukum, edhe mos ju drejthoni ati që ju drejthoni njën e tjetëris në këtë formë munën me ju shkatru juve veprat. Ky sahabi kër e ka një këtë ajet, vesh për një arsye që e ka pas zonin pe natyre se ka pas të nalt, të fuqeshëm, kumbus, e nuk e ka praktiku në prezencën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me ngrit zonin, po i ka shku menja kështu. Ka thonë, ndoshta ndonjëherë unë e kom ngrit zonin duke mos e ditë se është prezent pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E kom ngrit në prezencën e tij pa vetë dije çka do të bëhet halli jam. Edhe është izoluar në shtëpitë vet duke çajit e duke e përjetuar shumë rënë zbritjen e këtij ajeti. Domethënë, kemi të bëjmë me një temë e cila shumë kujt mundet me ju dukë se është fines e sieljes, po me gjitha te është erëndësishme, e tash edhe tema e sëntme, ula i ke ledhinë më tehanë Allahu kulubahum lit takua,
të këtilëve, ose këta janë ata të cilët Allahu i ka sprovu zemrat e tyre me devotshmëri. Ai i cili arrin me u eduku, me e gëdhend sjelljen e vetë. Deri në atë masë sa që, nëse situata e lyp, që unë, për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është prezent, duhet me folë me Zotë ullët. Madje, në disa transmitime që ndronë se sahabet në prezencën e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kam folë si me pëshpërit, si me konë të më shef diçka, si me konë dikush fjetun e spodojnë me e zgju. Do thonë, nëse mirësielja e kërkon një gjatë tilë, atër unë do të përpichem me u eduku, do të përpichem me e gëdhend sjelljen time deri në atë dërejgje sa me e bo konform ose me përshtat asaj që Allahu ka kërku prej meje. Dhe nësi ja dal, atër sigurisht që do të bëj pjesë në ata të cilët Allahu i ka sprovu zemrat e tyre edhe e kanë dëshmu se ato zemra janë plot e për plot devotshmëri. Pra, Allahu krejt jetën e njerëzve e ka bo sprovë edhe kjo është ligjë. Kur themi ligj është diçka e cila nuk thehet, diçka e cila nuk shkelet. Ligjet që mbretrojnë në dunja smunët kërkosh me ik prej tyne, kërkosh nuk ban përjashtim prej tyne, ndërsa Allah i madhruar në shumë vende në Kur'an në ka të regu se për një mend kjo është ligj edhe të gjithë i nënshtrojnë ligjit të sprovës vë në blukum bisherri vë lkhejri fitne. Ne ju sprovojmë në vazhdimësi, me sherr edhe me hajr. Fitne, ju qesim sprovë për me dalë kush është në regull e kush nuk është në regull. Edhe zemrat e besimtarve, në relacion me devotshmërinë, janë në një proces të vazhdueshëm të sprovës. Për arsye se devotshmëria, sikur se edhe çdo gjë që lidhet me Allahun fuqiplot, nuk është edhe në asnjë mënyrë nuk bën me mbet pretendim. Me thonë dikush, unë jam i devotshëm, edhe tash me laset me thonë, që kjo deri sa tha kështu, na po ja shkrujmë emnin të njerëzit e devotshëm. Ose Allahu me vendosë për te, kjo koka i devotshëm, se tha, unë jam i devotshëm. E një i ta gjasht edhe kur thotë dikush, unë jam besimtar, unë jam musliman, unë jam kështu. Duhet me thonë, nëse e kërkon nevoja. Mirë po para se me thonë, edhe ma shumë se me thonë, na du të me e dëshmu me veprat tona, du të me e dëshmu me sjelljet tona, du të me e dëshmu me qëndrimet tona se na jemi të këtil. E edhe të devotshmëria, prapë na du të me e dëshmu nga si jemi në një proces të vazhdueshëm të mbikëqyrjes edhe të sprovimit nga ana e Allahut fuqiplot. Dhe po mendoj, derisa e kuptojmë një gjatë tilë, e kuptojmë se veçështo dhe ndryshës po funksionoj kanë gjanat. Atëherë është mirë na me edit edhe se egzistojnë do fusha të veprimit, të jetës, në cilat njëri ju sprovohet e posa qërështë në relacion me devotshmërinë që aty sprovohet edhe ma tepër. Pra, sprovat të dunjas janë në gjdo hapë edhe kur dilë shpej gjamis, edhe kur jenë shpej edhe në gjami, edhe në rrugë, edhe në punë, edhe ku do qoftë. Ato sprovat e jetës janë diçka tjetër. Sprova e devotshmërisë, edhe ajo vjen në shprejhje gjithkon, mirë po në disa gjana është ma e theksume edhe në mendoj se nasi besimtar kemi nevoj, posa qërështë që aty mi avnu mendjen për arsye se mendojmë se deri sa i bojmë që ato punë, spoku që aty bile kapitullin e devotshmëri se kemi të krym, të mbyllën, po bile që tu devotshmëri ne kena në regull, jo, që aty do të me pas kujtë se mu aty mundemi me ra në sprovë, edhe mos me mujtë me kalu provime. Prej fushave kryesore në cilat njëriu sprovohet në devotshmëri, ose sprovohet zemra e ti në relacion me devotshmërin, është fusha e ibadetit. Ibadeti është gjaja më e rëndësishme për çka njeriu ekziston. Ibadeti mundëm me thonë, derisa Allahu thotë se o ma khalaqtu l-jinna wal-insa illa liya'budun, jinnat dhe njerëzit si kom kriju për tjetër, vetëm se të më adhurojnë mua. Derisa Allahu thotë kështu, atëherë na duhet me thonë se ibadeti është gjaja pa të cilën jeta e njeriu nuk ka kuptim. S'ka kurfar kuptimi. Është gjaja pa të cilën jeta e njeriu është e çumë dëm.
ai i cili e kalon edhe e jeton jetën e vet, edhe nuk i ka robëru Allahut fuqiplot, nuk e ka paranu Allahun për Zot, edhe nuk e ka orientu, organizu jetën e vet sipas asaj që e kërkon në nështrimi edhe adhurimin dhe Allahut fuqiplot, e ka qu jetën e vet dam. Edhe në dunjo, për në ahiret mos të flasim për pasojat me cilat do të përballet ai njeri. Kjo është sprova edhe e besimtarve. S'po flas tash për ata që kanë refuzuar me ju nështru Allahut fuqiplot, po flas për ata cilët kam pranu me ju nështru Allahut fuqiplot. Po flas për ata cilët ibadetin jetën e tyna është prezent. Fillimisht formalisht, se forma dhe esenca, me thonë forma edhe bindja, sinceriteti, janë dy gjona që e plotsojnë njëna tjetërën, nuk e përjashtojnë njëna tjetërën. Për që ata nga njerë disa thojnë, mësë javënë menën që është po do kështë ose që ka po banë, me rëndësi është me e pas zemrën e pastërët. Nuk ka dyshim që është shumë me rëndësi me e pas zemrën e pastërët. Mirë, por nuk mi afton me e pas zemrën e pastërët nëse edhe punë nuk i ki në atë drejtim. Të dyjat janë të rëndësishme. Dhe Allah i madhruar e sprovon zemrën e besimtarit, po sa qërisht kur kemi të bëjmë me një ndamje nëse banë me thonë që zemrës i takojnë do gjonat cilat nuk duken, cilat, në cilat njëriju nuk ka qasje, njëriju e kom fjallën, nas kemi qasje të njënit tjetëri, ka qasje vetëm Allahu fuqiplot, a dhe voçmëria realisht veç Allahu të madhruar i dedikohen. Dhe njëriju mundet me vepru, po nuk do në thëtë që do mos do shmërisht ja ka dalë. Mundet me vepru, me boj badet në sytë tonë, gjithsesi, me boj shumë vepra prapë në sytë tonë, po prapë në anën tjetër me dalë para Allahot në ditën e gjykimit, dur thatë. Thotë Allah i madhruar, wa kadimna ila ma amilu min amelin, fe gjaalnahu heba e menthura. Ne ju qasëm aty në punëve cilat ata i kanë bo, edhe i banëm hije pluhon. Hije pluhon do më thonë mbetën të pa vlera, s'kan vlera dhe si të këtila nuk ka shpërblim për ta. Për çfarë arsye, veç për shkak se ka mungu diçka e cila atë vepër e bënë vepër. Ose ka mungu diçka e cila atë vepër e bënë të pranume të ka Allahu fuqiplot, e bënë meritore që kryrësi asaj vepre me qeni i shpërblym prej Allahut të madhruar. A ka mundësi me ndodhë një gjojë tjilë? Ka mundësi shumë. Ne themi, për shembol, e kemi fali akshamin edhe ndonjonit prej neve mi ju kujtuve me thonë, au, s'kom pas abdest. Dash me automatizëm dihet që ai njeri është sikur mos me pas fali akshamin, ai qohët me rabdes edhe e përsërit. Nuk thonë pëse se mungon një kusht prej kushteve që ai e vepër me u pranu. E lojmë formën, e te i kalojmë dimenzionin e formës, edhe kur kalojmë te ajo brendia, e shohim edhe duhet pa tjetër me e kuptu se e një të gjohë mundet me ndodhë nëse njeri ju edhe ka pas abdest edhe e ka falë edhe është ky ka kibla edhe mashallah në formë, s'ka pas vretje, por nëse eventualisht njetin nuk e ka pas që shduat. Edhe për këtë arsye, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në ka uvëzu edhe ka thonë ijakum o shirkes serair. Ruaj ju ne prej shirkut të asaj që nuk duket. Se shirkun, në qasje të parë, kur pyetemi për shirkun, themi dikush që i bën ibadet dikujt përveç Allahut. E shet dikon të i bëj ibadet në një idhulli, ose të i bëj ibadet lopës, ose kështu me radhë, aty një themi na mushrik, njerës që bëjnë shirk. Po kjo shirku i dukshëm. Shirku i padukshëm, o shirku, sigur se e kanë pyetë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kanë thonë, qka është kjo shirku serair? Ka thonë, yaqumu ar-rajulu fa yusalli jahiran lima yara min nadhari ar-rajuli ilayhi fa dhalika shirku as-sarair. Çohet njëri me ufal, e ndoshta motivin e ka për Allahun, mirë po për shkak se dikush po e kthyr, për shkak se dikush po e sheh, ky e bën namazin pak më ndryshe. Më ndryshe çysh më mirë. Ose e zgjat ose falet më me përkushtim formalisht ja kështu me radhë, e kjo është një punë cilën edhe kjo finesë, edhe kjo zbukurimi namazit, edhe kjo i takon Allahut fuqiplot, për Zotin do të me e bo, e kjo pëse po e bën për sytë e njerëzve, do më thënë e ka bo jashtë zakonisht keq,
edhe kjo është ajo ku njeriu mundet me ra në sprovë në relacion me ibadetin. Qysh, një punë e cila është e mirë, një punë për cilën Allahu të ka kriju, një punë cilën Allahu prej teje e ka kërku shumë fuqishëm, edhe, sigur se thash, jeta jote shkon poshtë nëse nuk e banë, me gjitha atë që kjo punë mundet me të qua aty ku nuk dohet. Sigur se e dim, atë shembullin që e ka dhënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ta aty në tre personave me të cilët fillimisht ndizet, apo inicohet zjarri i xhehenemit. Ata tre persona nuk janë as hajna, as vrasës, as mashtrues, as të pamoralshëm, as kështu me radhë, përkundrazi, në formë janë kryes të veprave të mira. Ai i cili ka kërkuar dituri, ai i cili ka luftuar, ai i cili ka dhënë pasuni për hir të Allahut, të tri këto vepra janë vepra jashtëzakonisht të vlefshme, mirë po vetëm për një arsye, ata kanë dështuar pse këtë punë që është dashur me e bëvesh për Allahun, ata i kanë dhënë hise dikujt tjetër. Dhe për këtë arsye, Allahu i madhruar në surën El Hajj, kur flet për këtë temë edhe për konkretizime, se janë do vepra që i takojnë ibadetit e që ne në një farë mënyrë i përjetojmë më sinqert, sikur se është agjerimi, për shembull, tani mas kësaj, ndoshta është namazi, edhe ato përpiqemi me e përjetu, po janë do tjera që na duken shumë formale edhe ndoshta rrall e vrajmë mendjen se sa jemi të sinqert në to. Sikur se është dhënia e zeqatit, për shembull. Shumë kujt, ose dhënjët e sadakave të ndryshme, shumë kujt kjo punë i do këtë një punë formale. I kam 5 euro mja dhënë dikuj, unë i kam tepër, a i ka nevoj për to, meri, Allah të ndihëm oft, a i thotë Allah të shpërblejtë, dhe kry muhabeti. Ja, kjo du të me u përjetu ma sinqerisht. Ose thirja e kurbanit, i kam mundësit me thirë kurbanin, bismillah Allahu Akbar, rrjedh gjakun tokë edhe u kry obligimi. E vërtet është, u kry ajo ana formale obligimit, mirë po ku po mbetet ajo. Ai përjetimi jëtë i mbrendë shumë, se Zatën, kjo është punë cilën ti e bën investim për vetën tëne. Imani jëtë duhet me u forcu me qëtë punë që e bën. Allah i madhruar thot, lejë jenalë Allahe, luhumuha, vela dimauha, vela ki jenalë hu takua minkum. Ju kur thërni, as gjaku, as mishin nuk mërin të Allah, ose Allah s'ka nevoj për te, gjaku derdhët në tokë, mishin betet me hangër ju vetë, ose me hangër me kanë dani, ose me adhon kujtë dani, s'ka problem, atë Allahu arrin dhe vëtë shmëria juaj. Të Allahu arrin dhe vëtë shmëria juaj. E tash, sprova e zdonjonit prej neve është me e pa në se cilën vepër, që e bojmë, sa po arrim na me e fuqizu dhe vëtë shmërin, që atë livjen tonë me Allahun fuqiplot, edhe me e bo matë fuqishme, edhe me e bo matë pastërt, më smelon me ndodhë asisene cilat e prishin edhe e dëmtojnë. Për ndryshe, mbetët kjo temë e gjanë, po mendoj sprova e devotshmërisë në ibadet, mirë po do të me e kalu për shkak se kemi edhe pika tjera. Sprovë tjetër, ku zemrat sprovohen shumë, edhe kur themi zemrat, prapë mbetemi te ajo ana e padukshme. Jo të ana e dukshme, jo të forma. Mbetim të ajo e cila është përtej syve, përtej kamerave, përtej reklamave. Dishka që veç Allahu ka qasje, edhe tash, kur flasim për temat këtila, nuk e kemi përqëllim tjetrin, e kemi përqëllim vetën, fillimisht, edhe pastaj kushdo që i ndëgjon këto fjalë me përfitu prej tyne. Sprova e radhës është sprova në dije. Dija është ajo e cila njeriu e bën krijes të veçantë. A më shumë të veçantë. E ka po të veçantë qysh në fillimin e ekzistimit ti. Kër e ka kriju Allahu i madhruar Ademin a.s. Allahu e përshkun thëtë wa allëme Adem el esma e kulleha thumme aradahum alel melaike. Allahu ja ka mësu Ademit disa njohuri edhe pastaj e ka qit në duel me melaqet. Edhe ju ka thonë Allahu melaq, hajt, kalzoni ju, qka dini për këtë pun? Kalu subhanak, kanë thonë ti i lartë sumo zotuin, la ilme lena, illa ma allem tëna. Në zdim, përve qasaj, qana ke mësuti, qato e dim, nuk pretendojmë diçka tjetar. Në një farë mënyre, me që të dije, me që të njohuri që Allahu ja ka dhonë Ademit, si kur e ka ngrit mbi engjujt, mbi melaqet që i takoj një botë i jashtë zakonisht të pastërt.
që i nënshtrohen Allahut fuqiplot me automatizëm, që nuk bojnë gabime në asnjë mënyrë, nuk kanë kur falshimesh, nuk kanë tmeta. Megjithatë, dija e ka ngrit Ademin atje ku s'ka mujt me mri asnjë krijesë tjetër. Edhe kjo e përcjell njeriu në vazhdimsi. Pejgambert kanë qenë më të ngritunit prej të gjithë njerëzve, edhe ata për shkak të dijes, jo për ndonjë gjë tjetër. As për shkak të pushtetit, as për shkak të pasunisë, as për shkak të ndonjë faktori tjetër, por një dije që e kanë marrë prej Allahut fuqiplot nëpërmjet shpalljes, ajo i ka bërë ata njerëz shumë të veçantë. Edhe çdo kush që shërbehet me këtë dije, që pejgambert e kanë lënë trashëgimi njerëzimet, ka mundësi me u ngrit, ka mundësi me u ngrit formalisht, po ka mundësi me u ngrit edhe esencialisht, e kjo është poenta. Ashtu që mos më mbet njëri pengje asaj njerëzit qysh kanë me mdasht, qysh kanë me mirej krat, qysh kanë me malqu venin, qysh kanë me nderu, me më respektu, me më bo mirë, e kështu me ratë, pse se unë jam i dishëm, ata kanë nevoj për dijen time, e unë e imsoj ata, edhe për këtë arsye ata diqysh do të me ma kompenzu këte, e kjo mundet me e bo atë dije, jo të padobishme, mundet me e bo të damshme, për arsye se kënjeri masani mundet me konë njoni për aty një treve që thash se lezët zjarë i gjehnemit me ta. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këtë na ka tërhequr vërejtjen, që të mos lejojmë të na ndodhë kjo. Ani pse ato frytet, rezultatet, mundën me ndodhë natyrshëm. Po këthejmë prapë të pejgamberi të Allahot, po këthejmë të pejgamberi Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit sa e kanë dashtë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shumë, tepër, pa përshkrueshëm. Pikat e ujit të abdestit tina i në konë gjendje mos milon me ranë tokë, pej dashnisë të madhe. Mos të flasëm që ndonjoni, kur ka dhënë ndonjë urdhën ose kur ka pas ndonjë kërkesë, ata janë çuajën botë copa kush i pari po e kryen atë punë. Mos të flasim kur ndonjoni prej tyre ka qenë gjendje me i prit shigjetat e armiqve me trupin e vet, veç mos me e godit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shemboj ka sa të dush, do më thonë kjo është ajo. Mirë pa, a e ka synu pejgamberi sa të qëtoj? Jo. Nuk e ka pas qëllim. Qëllimi i ti u konë me ungrit në raport me Allahun fuqiplot, e tani Allahu këto e ka dhonë kalim, thej, qështu do të me konë na? Qështu do të me konë njeriu? Pra pa e ndere, respekti e që njerëzit kanë me tregu për dijen, ka me ndodhë, por nuk guxon njeri me e synu. Dhe thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, men ta'allama ilmen mimma yubtagha bihi wajhullah. Aji i cili e mësën një dije, që është prej aty një dijeve që duhet vesh për hirë të Allahut me imësu. Nuk është zanati dunjas për me fitu edhe me uboj i dare, nuk është profesion që të vynë ty për me marë rogë ose kështu me ratë. Kjo bënë për jashtim. Po, ato dijet që janë vesh për hirë të Allahut. La e ta allemu, do më thonë, kjo është vesh për hirë të Allahut, po kjo se bënë për hirë të Allahut, po e bënë për çka? Illa li usibe bi ara dhammin ed dunja. Kjo e bënë për me arrit një pozitë në dunja, për me arrit diçka në dunja. Lem një gjithë arfe lë gjenneti, jo me lë kijame, që kjo njeri nuk ka me e shiju as erën e gjennetit, jo me e pa gjennetin, po erën s'ka me janë i në ditën e kiametit. Pse? Për arsye se një diçka e cila është shumë e veçantë, një diçka e cila i takon vetëm Allahut fuqiplot, kjo ja ka dhonë dikuj tjetër, ose ja ka kushtu diçka e tjetër, e kjo është një vej për jashtë zakonisht e keqe. Ta shë në këtë rast, përmendën edhe citatet tjera ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përmend edhe për shembull njeriu me u konkuru dietarëve ose me u ngrit mbi masën mbi njerëzit e thjeshtë. Edhe kjo e ka një kërcënim të kësaj natyre. Dikush për shembull mëson diçka edhe më njëherë nin veten se pse mos më kon edhe unë pjesë atyne ose asaj elite e cila diskuton për çështjet e rëndësishme të islamit, e cila jep fetva, e cila flet, e cila spjegon, e cila komenton ajete, e cila përmend hadithe. Pse mos më kon edhe unë aty, edhe unë po di. Do thonë mi u konkuru dietarëve ose njerëzve të rëndom me u bë bajat. Në çfarë kuptimi më thonë çore ju kur gjoz dini, ngomni unë çka ju kallzoj. Edhe më filluaj tash me manipulu me masën e paditun, në emër të diturisë. Edhe i këtili, dhe më thonë, ka kërcënime të mëdhaja. Për çfarë arsye? Për arsye se dituria nuk ban me qenë ndryshe përveç se për hirë të Allahut fuqiplot. Nuk ban me qenë ndryshe përveç se e sinqertë.
Edhe vetëm njeriu i sinqertë ngrihet me dituri, përndryshe mundet dikush me grumbullu shumë dituri, mirë po Allahu nuk e ngrit për shkak të mungesës së sinqeritetit. Ajo që na intereson neve derisa jemi këtu të folë është që ne të kemi kujdes ndërun vllazat, një ajet në mësofshim, një hadith në mësofshim, një fjalë në mësofshim, një përgjigje të fesë, një sqarim, një çfarë do të qof, një libër në lexofshim, krejt do të më pas një qëllim. Qysh afrohem unë me tema tepër tek Allahu fuqiplot? Qysh më bëhen më i mirë? Qysh më ndasht Allahu më tepër? Qysh më kon Allahu më i kënaqur me mua? Çkjo më kon synimi. A ka më ndodhur diçka tjetër kalim? Thë ka më ndodhur ato, masani mos u mërzit ti për atë punë, mirë po, nuk bën më pas besimtari tjetër synim. Sprova e radhës ka të bëjë me punën e debateve dhe polemikave të shumta që njerëzit i bëjnë. E që nga njëherë njeriu mundet me qenë në fillim të kësaj pune, me qenë shumë i sinqert, me qenë shumë idealist. E nisë një muhabet, edhe do në me i tregu dikujt për Allahun fuqiplot. Do në me i tregu dikujt për fejnë e Allah, do në me i tregu dikujt sa mirë është me konë musliman. Kalim thi, qëto është sprova. Kalim thi njeri mundet me ranë sprova, mundet me morën thu. Edhe prej që e filloj për hirtë të Zotit, mundet me morë kahje tjetër edhe me vazhdu tani për hirtë nefsit. Për hirtë egos vetë, për hirtë të dominimit. Po sa qërështë, kur flitet për mos pajtimet mes njerëzve, debatet e polemikat, Allah i madhruar i ka përmend ato në Kur'an. Ma dina i kalon edhe shembojt, sikur që shembulli i Ibrahimit a.s. me atë personin që ka pretendu se është Zoti. Në surën Bekara e ka përmend Allahu, Allah i madhruar. Përmend Allahu shembojt edhe të pejgamberve tjerë që kanë pas polemika dhe debate, mos pajtime, kundërshtime, për gjonat të mëdhaja, gjithë sësi. Këtila ka pas edhe vetë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Mirë po, këta në shembujt, edhe protagonistët e këtyne shembujve janë njerëz të zgjedhën, njerëz që meritojnë me umor shembull, janë shembulltyr, pejgambert e Allah. Për neve njerëzit e thjesht, Allah i madhruar i ka dhonë edhe do udhëzime shtesë. Për shembull, wa jadilhum billati hiya ahsan. Në Kur'an ka thonë Allahu, wa jadilhum billati hiya ahsan. Kur të polemizojsh me dikën, polemizo me në mënyrën më të mirë. Jo veç polemizo, se edhe pejgamberët e Allahut nuk kanë bërë thjesht veç polemika dhe debate, por ata e kanë pas aftësinë, e kanë pas gatishmërinë, mundësinë që për një mend me e bo mirë, se Allahu i ka përgatitur, ndërsa ne mbesim që me e zgjedhë mënyrën më të mirë dhe mbetet mundësia e hapën që na me e bo edhe keqë. Edhe në shumë raste, sot, posaçërisht, nëse analizojmë, nëse e këqyrim, kena me e pas e një piesë jo e vogël e muslimanve kër hynë në për debate dhe në për polemika, keqë e bojnë. Keqë e bojnë. Piknisjen e motivit e kanë mirë për hirë të Allahot. Po i dhimët feja, po i dhimët muslimani, po i dhimët hoxha, po i dhimët pse po flitet keq për Allahun, për Kur'anin, për sunetin e kështu me radhë. Këtë kjo është në rregull. Mirë po, dy tre hapa si ti qetaj, me njerë po devion në synim edhe i shef për shembol, ose i ndëgjon, ose i ledzon. Musliman të usha, me tjera është fjala, të u malku, të u ofendu, të u kështu me radhë. E që kjo nuk është në rregull, si mbas qësaj që pramëson Allahu Azogje. Allah po thotë, o gjadil hum billeti e ahsen, me matë mirën polemiza, që dënë thotë se nëse nuk e ke ti matë mirën, se mundët mos me e pas, atër ti shuj, re. Atër mos i dil asaj furtunë e ti për para nëse nuk i zoti me e nalë. Nëse nuk i zoti me e mbrojt, mos e merë ti përsi për atë se vështë damë mund është me bo. Lej se ka dikush i cili ka me i dalë fundi, Allah është ai i cili i del zotë fesë vetë dhe fjales vetë dhe robërëve të vetë. Nuk është obligimi se cilit, i qdo njënit prej neve. U la të gjadilu ehle l-kitabi illa billetihi e ahsen, edhe me ihtarët e libret mos polemizo ndryshe përvec se në mënyrën më të mirë. Ku është sprova këto? E fillon
me sinceritet. E ki për hir të Allahut, mund është me mbaru jo për hir të Allahut. Pse? Se të kap një farë euforie, edhe fillon njeri me mendu, kush është ky me ma bu mu bajat. Kush është ky me ma qit poshtë mu fjallën tem, ose atë që a thashon, ose ajetin që ja pruna, ose hadithin që ja sola, ose kështu me ratë. Anan nga njerë harrojmë se qasja jonë ndaj një të vërtete, mundët me kone gabume, e ban njeriun me mohuat të vërtete dhe ma shumë. Për që ta kanë thonë, është thonë, do më thonë ka orën transmitime, folju njerëzve atë sa mundën me të kuptu. Khatibun nase ala kadri ukulihim. Kur ti folsh dikuj, foli sa është niveli i ti, jo që ke kuptu ti. Dikush i cili e mohon Allahun, e mohon Kur'anin, e mohon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ti i thu, ej, ki frikë Allahun, se Allahun në Kur'an ka thonë kështu edhe kështu. Sa është logik kjo? E të ridune, e një këdhe dhe Allahu a Rasulu. A mos po dhoni ju që të përgënjeshtrohet Allahu dhe i dërguari i ti? A ndodh që kjo në realitetin tonë, ndodh shpesh. Për arsye se disa musliman me eufori, me entuziazëm, që prapë si eufori, si entuziazëm, si kur mos të shinkon veprimet e gabume, i shkon për çdo lavdat. Mirë po në momentin që frenat e timonin ja japin euforisë, e jo urtësisë dhe dhijes, atëherë këta njerëz bojnë shumë keq. I nim kanë herë edhe të thonë, po mirë, po jo zhalart, po heshtni, s'po falni, s'po shkruni. Na munëm derin sabah me u përla ndërmjet veti me thonë, po ju s'po në elshoni renin se me koni ju me heshtë, na ndërshta këshëm fol. Ata munën me thonë, jo me fol, jo na heshti, me kështu me radhë. Me gjitha te, është shumë me rëndësi që se cili për i neve mja bo vetës obligim, mos të bohëna unë sebeb që me u shafeja. As me fjalët e mija, as me shkrimet e mija, as me veprat e mija, as me sjellit e mija, as me asgjo. Ani njerëzit kanë me vazhdu, vëla e zalune, ju katilune konë. Ata kanë me vazhdu me luftu edhe me kundërshtu edhe me dashtë me naqërënjohës për i fesë. Po, mos u ban ti sebeb. Ti mos u ban sebeb. A i ligja Allahot prapë ka me vletë, po përgjësia jote është që ti mos më ra në këtë sprovë. Madje, kanë ardhë ato udhëzime tjera, kër është në pyetje debati dhe polemika, se, sigur se ka thonë Ibn Mesudi, radiallahu ta'ala anë, ka thonë el khilafu kulluhu sherr, kundërshtimet këjtë vëshër janë, s'ka hajrë në to. Thojnë, debatet mira dhe debatet negative, polemikat mira dhe polemikat damshme, i për mësmu dhe thot heshtë në pejtyne, se s'ka kur gjë hajrë pejtyne. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka ka thonë, unë ja garantoj një shpinë mes gjennetit ati i cile e len polemikën edhe nëse ka drejtë. Pse? Për arsye se kur njerëzit pozicionohen kërshin njëni tjetrit, kontra njëni tjetrit, ata zakonisht nuk e pranojnë fjallën e njëni tjetrit. Ti sa të dush mund është me konë i arsyshëm, sa të dush mund është me konë i argumentushëm, por aj prapë s'ka me e pranu. E kështu që veç përbosh sebeb që aj me u inatos në qëndrimin e vetë akoma ma tepër, edhe me u bo halo ma fështir me ndiku të aj njeri ose të ajo pal, andaj unë kësha bo apel që kush nuk është i zoti për këto punë me elon, mos me umarë me këtë muhabet. As me komente në përjetës sociale, as me shkrimet të panevojshme, as me kështu më ratë. Leoni atyune që din, madje edhe nëse do këtë që kërkush s'po fletë. E ti e din vetën tani që unë s'jëm qa që i zoti, po zemra po do në me mplasë, prapë mos bënë kur gjo, se si i zoti, nuk din me e bo mirë. E muslimani është i obligun punë t'ja me i bo mirë, ja mos me i bo heqë. Nuk është qëlimi të nderu vlazën edhe kësha pas dëshirë me më kuptu drejtë. Nuk është qëlimi na me heshtë. Së është qëlimi me heshtë. Qëlimi është me folë mirë. E kur zdim me folë mirë, do të me heshtë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka ka thonë? Men kani ju'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khayran aw liyasmut. Kush e beson Allahun edhe ditën e gjykimit? Ose le të fletë mirë, ose le të heshtë. Jo me folë keq. Dëshira e madhe për me bëti diçka hajër, me ndihmu fesë, ama tu folë keq, ajo nuk bëhet. Allahu shumë mirë na ka tregu, ka thonë mos ja ushani zotat e rrejshëm, si ja ushani zotin e vërtet, si kundër aksion. Zotat e rrejshëm, ata bënë, se s'bën kufër njeri me i ofendu, po mos e bëni një gjotë tilë, pse se ajo shka këtonë reaksion negativ. Kalujem të pika e radhës. Sprova në pasimin e epsheve dhe andjeve të ndryshme, në do thonë që tu e shenë njeri vetën e vetë, jemi në sprovë të vazhdueshme dhe devotëshmëria, ta këvalëku,
është ajo e cila njeriu e çon aty ku duhet ose mungesa e saj e çon aty ku nuk duhet. Allahu i madhruar thotë inma amwalukum wa auladukum fitne, pasunit edhe evlatët e juaj nuk janë gjatë tjetër veç se fitne, sprovë për ju. Andaj keni kujdes çysh po çaseni. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inad dunya hulwatun khadira, dunjaja është e këndshme edhe për zemër, po e këndshme edhe për sy. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kayfa ta'malun. Allahu ju ka qitë në dunja, edhe ju ka autorizuar me vepru, edhe është ju kthyr çysh po veprani. Fattaqu ad-dunya wa taqu an-nisa, ruajeni prej dunjas, ruajeni prej femnave. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisa, se fitna e parë në cilën kanë rrshit bani Israilet ishin femrat. Mendoj edhe kjo temë është jashtëzakonisht e qartë dhe e rëndësishme njëkohësisht, po për mos më zgjat shumë, pra duhet ta kemi parasysh se edhe këtu njeriu, nëse i shmanget devotshmërisë, atëherë në këtë provim ka më rrah. Sprova tjetër është kur njeriu përballet me dilema të ndryshme, me huti, me mjegulla, me gjona të paqarta. Kur themi gjona të paqarta, e kemi për qëllim për filonin e fistekun janë të paqarta, se në esencë Allahu kur gjithë kalon të paqartë, e në situatat e këtilla prapë devotshmëria është ajo e cila e çon njeriu në rrugën e duhur. E devotshmëria në situatat e këtilla kërkon që spaku ti përmbahemi asaj që na ka mësua Allahu fuqiplot, edhe t'i përmbahemi rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që të mos devijojmë. Është shumë e rëndësishme të ndërrum vllazën që besimtari në asnjë mënyrë nuk duhet me u bë absorbues ose thithës i fitneve të ndryshme, edhe pse është shumë, mos të them joshse, po është ngacmuese. Gjithmonë kur del diçka e re, njerëzit kanë marak me e provu. Sprish punë kjo për çështjet e dunjas, po për punë të dinit është shumë e rrezikshme. Për punë të dinit, është shumë e rrezikshme. Pse është e rrezikshme? Për arsye se vjen ndesh me ato që Allahu i madhruar na e ka tregu, edhe kjo punë është e betonume, që Allahu fene ka plotësu. Edhe s'ka mo hapsir me uqut dikush në shekullin e 15 islamit edhe me thonë që se ka dalë diçka e re që njerëzit deri tash nuk e kanë ditë. Të gjona qojnë në devijeme, për këtë arsye, duhet me qenë njerëzit shumë të vëmendshëm. Gjithsesi, njeriu kur përballet me situata të këtilla është për shkak të smundjeve të ndryshme të zemrës, sigurisht është nifaku, sigurisht është riaja, sigurisht është hasedi, sigurisht janë, po mendoj terme s'po i përkthej se besoj që ton i dimë dhe i kemi parasysh, por vazhdoj veç edhe pak para se me përfundu te qysh mundu me e ditë çdo njëri prej neve a e ka zemrën në rregull apo jo. I përmend Ibnul Kajimi, Allahu e mëshiroft, disa shenja, disa manifestime, qysh mundet dikush me e ditë se a është zemra e tij në rregull? A është e gjallë, a është e shnosh, a është e orientuar dhe e drejtuar si duhet? Thot, prej shenjave është që kur njeriu gabon e bren ndërgjegjja. Do thonë e ke bën i gabim se sikur se e dim, mendoj e kemi të qartë, nuk mundet dikush me thonë Islami kërkon prej neve me u bë të pagabushëm. Nuk e kërkon se është e panatyrshme. S'mundet njeri me u bë i pagabushëm. Po Islami prej neve kërkon që kur gabojmë me u kthy. E zemra e shnosh edhe funksionale është ajo zemra e cila kur gabon njeriu se lën rahat derisa të mos pendohet. Qoftë ai gabim në raport me Allahun, qoftë ai gabim në relacion me njerëzit, e ofendove dikan ose ja bane një të keqe ose një dam ose kështu me radhë, nuk bosh radhë dherës atë mos i kërkosh falje ati personi. Tjetra, zemra e cila nuk lodhet duke e kujtu Allahun fuqiplot. Zemra e cila, nëse e ka një, i thojnë weird, e ka një pjesë të dhikrit gjatë ditës, me po me i kalu e një në vetën keqë, si kurse me metë pa ongër bukë. Dhe po thonë, e një në vetën keqë pse i ka ikë. Zemra e cila e njën vetën mirë edhe komod në ibadet, dhe thonë namaz e njën vetën mirë, knaqët namaz, knaqët në dersë, në ligjerat, knaqët kur agjeron na file ose kështu me radhë. Zemra e cila gajle e ka Allahun, gajlen edhe brengen edhe preokupimin e vetëm e ka qëshme e fitu knaqësin e Allahut fuqiplot. Zemra e cila është i interesume mësme e humbë kohën në punë të padobishme.
Zemra e cila prap e ka edhe një gajle tjetër në praktikë është kjo, qysh me mujt me i përmirësu veprat në vazhdimësi. Çdo punë që e bëj, qysh me mujt me e përsos. Nëse Allahu më jep ymër, me u munu nesër me u falë ma mirë se që jem falë sot. E këmë bo një punë sot, nesër du me u bo ma mirë, ose sot e këmë bo ma mirë se dje, e kështu me radhë. Një kosisht janë edhe, këto janë ato që i ka përmendi Ibnul Qayyim, Allahu mëshiroft, janë edhe ato tjerat që dëshmojnë se zemra nuk i ka punë të mirë. Do thonë, është në një farë mënyrë me defekte. Shenja e parë është kur bën gjunahe edhe nuk i pengon. Do thonë, e bën një gabim, se brinë ndërgjegja, zemra s'po reagon. Do thonë, nuk e alarmon. Ka dalë se qëtu shkele, ka dalë se qëtu rëshite, ka dalë se qëtu e të i kalove. Ose, edhe ma kjetë se kjo, e bon punën e keqë edhe një në knatësin te. Një në knatësi, Zotin Arujtë, ose e bon me mburje, ose e bon pamare. Zemra e cila i len punë të rëndësishme, duke u morë me punë ma pak dëvlefshme, ose kretë të pavlefshme. Zemra e cila nuk e pranon të vërtetën në situatat caktume, jo të vërtetën në tansi se ajo ma djetë se qëfar situatë e ka, po nga njerë ka të bojë me një vërtetë ose me një hak i cili është konkret, edhe që ato i vjen zërë me e pranu, kjo zemrë nuk i ka punë të mirë. Zemra e njeriut i cilit nuk i rrihet me njerës të mirë. Do thonë, e një vetën keqë në shoqni me njerës të mirë, që e njeri nuk i ka punë të mirë me zemrën, me zemrën e vetë, e njëta gjasht edhe aji cili e një në vetën mirë me njerës të këqi. A ka që si njerës, ka, zakonisht, ka njerës edhe që falën, po kur del pijamis ka qef me, jo me njerës të mirë me najtë, rrinë me njerës të këqi, nuk i pengojnë sjellit e tyne, nuk i pengojnë fjallit e tyne, e kështu me radhë. Zemra e cila i pranon, i fith dyshimet, gjonat e kota, sa e të rish me to, mas dy ditve kure sheh, ti e sheqin 100.000 buba i kanë depërtun në kry. Dhe më thonë, nuk i ka punë të mirë kë njeri. Ose njeri ju i cili ma shumë i friksohet dikuj tjetër se Allah të fuqi plot. Ma shumë tutët pëj varfnis, ma shumë tutët pëj që kanë me thonë rethi, që kanë me thonë kështu, po më qesin pëj pune, po më bojnë kështu. Dhe më thonë, në situatat këtila, këto zemra nuk janë në regull, edhe zemra e cila të mirën nuk e njefë si të mirë edhe të keqen nuk e njefë si të keqe, gjithashtu nuk i ka punat mirë. Gjithsesi tema e zemrave është shumë e gjonë, e nuk ishte tema jonë tema e zemrave, po ishte ulaike ledhine më tahan Allahu kulubehum lit takua, këta e në ta cilë Allahu asprovoj zemrat me devot shmëri, e kur thuhet Allahu asprovoj, dhe më thonë ata e kanë kalu provimin, pse se përbohet fjallë për një vej për të mirë që Allahu e kërkan. Edhe ne duhet me e qitë vetën në peshoj me vej për të mira. Edhe me këshyrë sa po ja dalim, edhe ajo pastaj bëhet të reguës për neve se qështë i kemi punët në zemrat tona. Në atë, në qëka nuk kanë qasje njerëzit, po ka qasje edhe e di vetëm Allahu i madhruar. Allahu na mundësoftë që zemrat tona me i mirë mbajt, me i mbajt të pastërta, të sinqerta, të dlira, në to me pas vend vetëm për Allahu në fuqiplot. Shalla Zotë i madhruar na mundësoftë që këto fjalë që i dëgjumë me i mbajt mend e pastaj pëjtyne me zjedhë matë mirat edhe me i përkthy në praktik. A keni ndonjë pyetje? Nëse s'keni pyetje, atëherë Allahu ju shpërbleft për vëmendjen, takohemi me lejen e Allahut, javën e ardhshme në të njëjtin termin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.